Projekti i hyrjes së qytetit të Shkodrës ka vënë në lëvizje drejtuesit vendor të Bashkisë Shkodër dhe deputet të qarkut Shkodër. Pas takimit të pak ditëve më parë të kryetarit të Bashkisë Shkodër Bars Pahia me drejtuesin e Fondit Shqiptar të Zhvillimit Drejtan Agolli, ku diskutua rreth projektit të hyrjes së qytetit, ditën e djeshme drejtuesja politike e qarkut Shkodër dhe një herë është ministra për mbrojtjen e sipërmarrjes Edona Bilali bëri të ditur se puna tashmë ka nisur për të bërë realitet projektin e rikualifikimit të hyrjes së Shkodrës. Përmes rrjeteve sociale, Bilali shkruan se koncepti plot i projektit do të dojë kohën e vet për të zhvilluar dhe zbatimi do të bëhet me faza, por çdo copës që do preket do t'i sjellë Shkodrës vlerë të shtuar prone, më shumë të ardhura e më shumë mjedise rekreacioni për fëmijët e të rinjtë. Ndërsa edhe deputeti Partisë Socialiste i qarkut Shkodër Benet Beci përshëndeti bashkëpunimin e Bashkisë Shkodër me drejtuesit e fondit të zhvillimit dhe ky projekt sipas deputetit Beci ka hyrë në rrugën e duhur. Masterplani i ndërhyrjeve për hyrjen në qytetin e Shkodrës dhe rikualifikimit të bregut perëndimor të liçenit të Shkodrës është prezantuar nga studioja e Casanova Hernandez. Ky është projekti konkret i rrallës i cili do rikualifikoj parkun në hyrje të qytetit duke dhënë një vizion të ri për zhvillimin e qëndrueshëm e në shërbim të turizmit për portën hyrëse të Shkodrës.